Propozim vendimi për dhënjën e pronës së paluajtshme të komunës sipas kërkesës së Këshillit të Bashkisë Islame pa procedurë të konkurimit për të zhvendosur xhamin në fshatin Sojev ishte pika që ngjalli debat të ashpër midis drejtorit të zhvillimit ekonomik Shemsedin Sojeva dhe kryesuesit të kuvendit komunal Faru Guri në mbledhjen e sotme të Komitetit për Politikë e Financa. Kësaj pike të rendit të ditës, pushteti ja kishte bashkangjitur edhe një peticion me 98 nënshkrime të banorve të Sojevës, të cilët po kërkojnë zhvendosjen e këtij objekti. Mirë po, drejtori i zhvillimit ekonomik Shemsedin Sojeva pohonte se posedon një peticion me 180 nënshkrime të banorve të këtij fshati që e kundërshtojnë një gjë të tillë. Andaj ishte pikrisht kjo çështje që përplasi Faru Gurin e LDK-s dhe Shemsedin Sojevën e AK-s, partitë të cilëve janë edhe partner koalicioni në këtë qytet. Nëse ju e votoni zhvendosjen e xhamisë prej një vendi në vendin tjetër, jeni të votu Belan. Qëllimet e këtyre zotnive, ku di kush e din ata më mirë, apo shka ju ka premtuar, apo shka do të del, mirët vesh masanej, këta po dojnë me ndërtu xhamin afër shkullës, ku në këtë hapsirë, fshati Sojev ka para po, qendër qerdhe, qendër kulture, qendër rinore, fusha sportive. Nëse na jem për me hecë për para, edhe jem pro bashkimit evropian, apo në ardhmet evropiane, që kjo është që Sojevës i vynë, kulti fetara është, me 22 ore 68 metra men, edhe aty kërkush nuk e kundërshton, aty ka hapsin edhe për dy xhamia të tjera, me dasht me bon, aty ka hapsir për parking, aty ka hapsir për të pame që po thët kësë po thirët në salën e të pameve edhe kurseve, qëfar kurse xhamia lëshën, qëfar kurse kusht e diplom të xhamis që ke kry kurs, kusht ta një atë diplom. Na kem nevoj për kurse kompjuterike, na kem nevoj për një qendër e cila pa naftësimin, mirë po, që kjo pronë këto, është afër shkollës, a monët kjo me udhonë bizneseve, edhe me u pënsu së e vast aty. Apo, so punëtori punësën gjamija, këto nëse e bajnë. Po mas mojtë legjerata për religion. Do është ta me thonë që s'jam kundra asë një fesë, o zëtëni. Nuk jam kundra feve, nuk jam kundra kulteve fetare. Në Sojev është gjamia në venin ku është që aty në të mbetet. Po ti e ke bo një disfavor këto, se ti e ke paracit në unë tjetër, a ona tjetër cila ka paracit kërkes, aso e ndalohet me, por se nuk është prezent, ti e ke shudzu, e ke kështë... Si këtë dhjo? E ke kështë interpretu. E ke kështë interpretu. Ja, ja, ja. Ti ke thonë që ka në ardhë me protestus. Duke e parë këtë debat, antarët e komitetit nga PDK-ja, thanë se këto diskutime po i vënë në pozitë të palakmueshme. Mustaf Grainca theksoj se kjo pik nuk ka bazë ligjore, pasi ka skaduar afati për dhënje në shfrytëzim të pronave komunale. Kynem, nuk i jep drejt kuvendit komunës me shkel paragrafin ligjore që li e ndalën kuvendit komunës që gjem shmëjtet para zgjedhjeve të merë vendim për dhënje në shfrytëzim. Nuk ka specifikim në atë klauzur ligjore se kuvendi ka drejt me marrë vendim në rastet veçanta. Kuvendi ka drejt me marrë vendim pa procedurë prokurimi për rastet veçanta po, edhe të kundit vetar. Pra ndaj këtë këtë që vëblitit është nuk ka bërë ligjore. Mustaf, shiko, sa i përket kësoj, na e kemi shqyrtu edhe e kemi diskutu. Onështë fakt që në procedurë të shkurt, do të thotë është afati prej 15 vjetëve. Edhe është fakt, edhe tjetra është që me procedura shkon në dveçanta. Edhe kur shkon me procedura dveçanta, do të thotë e eliminon edhe procedurën e konkurimit. Edhe është e kryme, do të thotë nuk është në kundërshtim me ligjin. Debati mes drejtorit Sojeva dhe kryesuesit Guri përfundoi vetëm atëherë kur ky i fundit e largoi Sojevën nga mbledhja e komitetit. A zëtë një se s'ka më shku gashtu, jo? Sa të të shkuar? Po, se t'ka për më putë i vëta qaj zëtë një ati që një alonu? Marë dhe të një alonu. A ti më shkon fjallë e gjina? O kry. A ti shkon fjallë e gjina? O kry. Vetëm... O kry. A po që është piktume? Jo. I vetëmi... Më sumështë me marë mos e tjera. Më të e me kam të ushë.
veç një person me kon kundra, qëfar kulti fetora aty pra, qëfar bashkësi islami, qëfar të falë me bojnë ata njerës, kur veç një njerit ja të në zemë. E të rukri, a me më njerës të të mund ka zemë. Në fund të diskutimit u vendosë që të formohet një komision i cili do të sqaronte problemet mes banorëve të Sojevës dhe më pas kjo pikti i procedohet kuvendit komunal. Propozimin e drejtoreshës së financave Lirie Syla që të zvoglohet taksa komunale bizneseve, PDK e quajti fushat, duke propozuar që kjo taks të hiqet fare. Mirë po në fund u vendosë që kuvendit t'i shkojnë të dyja propozimet. Kuvendit ju procedua edhe raporti financiar për periudhën janar-qershor 2017, draft plani komunali veprimit për personët e zhvendosur, si dhe 10 propozim vendime për mbrojtjen e trungjeve në disa fshatra të Ferizajt, si monumente të natyrës. Seanca e kuvendit komunal do të mbahet më 29 gusht.